Krehu i KLP Gent Ibrahimi thotë se ngritja e SPAK do të bëhet kur kandidatët të kalojnë procesin e vettingut. Në lidhje me ngritjen e SPAK dhe me numrin e anëtarëve, Gent Ibrahimi u shpreh se vendimi do të merret nga Këshilli. Prokuroria e posaçme antikorrupsion do të ngrihet me 7 ose 8 prokurorë, të cilët duhet të kenë kaluar të dyja fazat e vettingut. Kryetari i KLP-s Gent Ibrahimi tha se Këshilli nuk do të presë që nga 15 kandidatët e përzgjedhur të plotësohet numri 10, por do të vendosë për një numër të arsyeshëm. Po jemi në hapat e fundit të një procesi gjatë, siç e keni dëshmuar edhe ju. Ne tashmë kemi analizuar dhe miratuar 15 kandidatë, cilët në çdo çast mund të emërohen nga Këshilli në prokurorinë e posaçme. Natyrisht ju e mbani mend që është edhe një kusht i fundit, që është kalimi i procesit vettingut nga këta 15 kandidat për prokuror në SPAK. Vetëm 5 syresh e kanë kaluar tashmë këtë proces. 3 të tjerë janë në fazën e fundit dhe ne presim që të marrim verdiktin edhe për këta, ose më saktë presim që të kalojë koha për ankimin e vendimit pozitiv për këta 3 kandidat, ndërsa 7 kandidatët e tjerë janë në fazat të ndryshme të procesit. 2 prej tyre janë të ankimuar në kolegjin e apelimit dhe do të marim dhe shpejt nëse ata do të kalojnë procesin e vettingut apo jo. Dhe pasaj ata që mbeten janë një fazë pak më të hershme të procesit të vettingut në shkallën e parë. Ibrahimi, do të pritet derisa të mbyllet procesi i vettingut për 15 kandidatët apo do të veproj KLP-ja më të mëhirë për të ngritur SPAK-un me pak më pak anëtarë sa ç'është parë shikuar? Më pak se 10. Po, Këshilli e ka diskutuar këtë opsion, pra opsionin kur SPAK të ngrihet me një numër të arsyeshëm prokurorësh, qoftë edhe më pak se sa 10. Por natyrisht kjo është vetëm një diskutim, Këshilli do i duhet marrë një vendim formal në lidhje me këtë çështje. Natyrisht që kur të kemi një numër prokurorësh më shumë se 5, 5 i kemi tani. Dhe fakti që Këshilli nuk është mbledhur dhe të miratojë krijimin e prokurorisë posaçme tregon që Këshilli mendon që 5 është një numër i pamjaftueshëm prokurorësh. Sipas do kemi 7, 8, 10, 12 dhe Këshilli do të ndihet për diskutuar nëse është numri i përshtatshëm për ta nisur SPAK apo jo. Gara për